Time, look at moon. But that's where moon is out. Quna, pse po vënoni? Nuk kemi më kohë për të humbur, duhet të fillojmë me tregimin e çdo personazhi. Oh, e gjitha! Bravo, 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 bravo. Urit komplet. Që të thonë si e me u kjarë ba pam pam. Jo, shko ti.